Hajde lobi. Hajde mirë serbet. Hajde ordnani. Hajde lab. A mujte? Qysh je? Televizionin e lot nalën, zakonisht, se e lot nalën se s'pëdia s'ka me këshirë për para, debate, palavra, kështu që ma tepër me telefon edhe me YouTube. Mirë se erdhe, qëtu zakonisht kom qef mu ull edhe shtrina kur jam vetëm, por tash mas jeti këtu, s'po shtrina, se s'ko kuptim. Thoj nuk tanë qeni, kush ka po t'hajke. Ka ungur një qanë para një 3 ditve edhe më ka ungur bege si shumë. Do më thonë, ma ka shkydorën krejt. Ma ndejt ju kalzoj edhe fotot edhe i sheni. S'pëdi as vetë që ka mi ju thonë, jo me Ramazan, mi ju bo kafe nuk e pin, se më do këtë të jem Ramazan, mës mi ju bo, qysh mës mi ju bo. Që kjo është banesa jeme, që tu kom najt krejt kohën, mi ju thonë drejten, zgatë e zotë kësi muti. Qu bjerë flej, ha, pe, re, gatuj, hoja pet, gatuja pet, e të tjera. Që kjo është banesa me Gjakuba, që tu kom djallin, a shkëm të shkëm pak djallin, është të bu mësim online. E së të shkëm se shkëm mësimi online në gomë, që ishtu në ka pro shpirtin. Mësim online, detyrat. Kursin, një kurs tjetër të digital, dishka s'djaz vetë, Gudur këthe u shpejt që ka po një detyrat, qëj detyrat në grup, vish kur të bona profesor. Enzo, që e dorë? Hajde. Dhe më thonë, pipe më e mësusen. Shumicën e kohës e kom qu edhe në balkon, e kom një balkon, mas një dalim, e shojmë pak, kom një balkon të lezeqen, qëto isha i lezeqa, qëto mirë njohi, qëto sene, qëto qmime, qëto komplet, ka një, Kuranin, Biblen, ka dale, kohë për krejt senet, filma, analizat filmave, i kom shkru bile edhe një 2-3 pilot projekte për një emision, që ka kom bo tjetër, qaj, kuzhinen, sa i përket kuzhines, jam ekstrem i mirë, ekstrem. Nuk jam kuzhinier, do më thonë, nuk jam kuzhinier që më thonë, ta bëj ushqimin edhe mas mirë në botë, ja. Ta bëj një ushqim që nështë ta bëjnë gjithë kush. Po mënyrën, dashnin, vullnetin, do më thonë, dashnin e përqëj që shtu ka duhet të hopë, ku ta hanë, bëva ki ke ungër 100 herë ma mirë, po dohet që s'ke ungër kur ma mirë. Apo më kupton? Qëta që të di shka mi u bo, ju kësha bo najsan, po problemi është që s'muj mi kërku. E ku s'muj mi kërku, është keq. E bëjsha ka një ekspres, shto ditë të Ramazanit, e këshërsha e dertsha vetë. E bëjsha tjetrin, e këshërsha e dertsha. A dalim pak në balkon? Ecë. Edhe njëherë ka dhuma djallit. Bile, kalzon një e ka vlejtë. Do më thonë, që shto perdet i kom bo, që hajde, këto perdet tjera plus, këtu kom një projektor, që do më thonë me pa filma, me pa loj, që do më thonë këtu kom, që qëto një kanë të lezeqem, me dalë mu ull, me pi kafe, edhe me ngu hoxhen, kur të kënë iftarin, edhe me ungër iftar. Zakonisht kohën matë madhe e kom kalu qëtu, në balkon edhe mrena. Mirë po, për ka zedhe diçka tjetër, jam tu e hap edhe një tjetër lokal, një biznes tjetër të vogël, një kafeteri, një kafeq, lunch bar, i cili është shumë afër prej këtu, është në tranzit. Edhe tash, realisht fal punës edhe në teatr, e kam leje lëvizjen për 24 orë, kuptohet në kohën e kuvizume, për shkak se kemi bo një kalendar online të teatrove, se dija ju ka ra me pa, lab, edhe gjdo natë ka shfaqet ndryshme të kretë Kosovës. Edhe u deshke me shku në zyre, mi transmitu shfaqen, me shku her pas here, mi këshur mos po blokohet, me najt aty, mu këthy mrapa,
edhe u deshke me lëviz, apo më kupton. Edhe tash falë që asaj, gjesha mundësinë edhe kohën me punu edhe për kafiqin, për biznesin tjetër temin, që qeni, po më ndinjerën qëndë. Edhe shka tjetër. Po mirë, kjo kalendari online ka shku shumë mirë, ka pas shfaqjet që 2 muj ditë çdo natë, ora 20 e kena pas mujnë e kalum, këtë muj e kena ora 21, për shkak të Ramazanit edhe iftarit, edhe lajmeve të orës 8, sepse na merr ke pakës do debate politike, do palidhe si shapojm, kësi njerëz të mençëm që po folin ide të veta personale, normal gjithmonë, jo kolektive, edhe kështu. Nëse don, qohem, kadar-kadale, shkojmë edhe pakës në salon, dhomë ditës që ato të kuzhina. Do më thonë, mere pak qashin, lovi, qashia Gjakovës, po jo qësh është. Qësh na e shohim në trunën tonë, e shohim qështu, ta në pak nuk është qështu. Hajde. Enzo, a e të mësu? Hajde. Që të klim shtu penali, bo pak, në fakt nuk është koha për klim, po kur të mbledhet i nxehti mrena, më kap mu pak si par zapo lime, a shritojnë. Që është një kërvet që kom bo ekstra, kur kemi nevoj me pa në i film, do më thonë une kur të kam nevoj, edhe kur luj Sony, se kom edhe Sony PlayStation, po ja kom dhonë nipit me lujt. Sony i betëm, për shembull, flen gruaja, flen fëmijët, edhe knash në ashtu që rëktek. Nëse kjo shërben për gjithë shka, më barët so ki imaginat, kjo mundu të më shërbi edhe për sanët të tjera, edhe kështot. A shkojmë pakës, ta vizitojmë mjeshtit në lokal që kanë bo, edhe t'ju kalzoj pakës që shdoket, edhe kësmet në hapje, vini aty edhe knaqemi, edhe nuk është më Ramazan, edhe, prejtë se për pak e shkaraj. Ta gjej një fotografi gjendjen e dorës, kom qef mi u kalzu, që kjo është dora. Nuk është pak, po tash kemi pas plagë edhe matë mdhaja dikur, edhe i përbalojmë, fatmirësisht, apo fatkeqësisht nuk po disha më tonë, po që shdo koft, e rëndësishme është që jemi shnash. Hajde lobi! Do më thonë, lobi, dim shumë mirë që edhe kjerri për na merë shumicën e kohës. Jemi shumë afer me lokalin. Dhe i kemi, mos të harrojmë, gati Bajramin. Duhet mi përgadit ëmbëlsirat. Mi menu, mi ble mishnat, senet për mi bo drekën e Bajramit që është për neve feste madhe, normalisht, faleminderit për Zotit. Edhe harrova me ju tregu se e pata në frigorifer një procedurë të nisjes të ëmbëlsirës, po harrova, se s'po di njeri ma përpara që me fol, nashta për emocioneve që erdhe musafir, se nuk e kon ma heret. Do më thonë tash jemi të do në tranzit Gjakovës. Me që kemi bëjmë një rotullim që tjetë rrethi edhe më rrim të lokali, i cili më ka marrë kohë, por më ka japë knaqësi, sepse me të vërtet për dikon që nuk ka pas mundësi as me bu kur gjo, as me bu aktivitet as kur gjo, me të vërtet u konë pakës depresive, se pa lidhe diqysh, edhe realisht, unë menoj që nuk është edhe qaq tragjike kjo punë, po qështë do kop duhet pa tjetër mi respektu masat e mosdaljes e tjera. Qështë do kop po besoj që veç u kry, si kanë metë shumë, po thojnë që prej dotës një kanë me fillu edhe lokalet, me punu, shpesojnë. Vetëmja gjë që i ka bo kesh këti populli në këtë kohë është debatet politike dhe politika, definitivisht dojnë me na lujt prej mende. Që, këtu është gjykata, ati është prokuroria, këtu është kafeteria.
Nuk kallzova që ka emrin, që ja kom gjitë emrin. Emrin e ka dosja. Do me thonë, dosja dosja kujdush. Ka njerë e mërë shadë këtë bicikletën e këti Arbenit. Arbeni është një djallë që punon me neve. Që, Gagja këtu bëm kretë, Gagja është partneri jam, që ku ka të folë në telefon, që kjo është kapiqi dosja, qëtu e kemi qëto skelet, herë hyp Chanel, herë shdrëpsha poshtë, herë hyp Chanel, hajdeni. Gagj, përshëndeti, lobin. Këtu janë dhe me banjot, një zyre, një tjetër përgatitje, atje është kuzhina, kuzhinën kur vjen lab kome të përgatit dishka. Këtu është shonki, i cili komu është gotin për punim, që këtu është kuzhina, që sa e madhe, qëtu kome punu ka një herë une për nej shok temin, kur vjen me mbo ekstra, me bo dishka ekstra, edhe dhe më thonë që kjo është, që ajo që ma ka marë, një pjesë të kohës, këtu e në alo disa sene që kanë më montu, kanë më vnu, do ndryqime, do sene, edhe që shtu. Shtu lab, ju kalzova dhe ma jetë. A dalim jashtë? Kush është gaq? Dzenit, fara Dzenit. Cili Dzen? Që, kjo është një shok jemi, hajde. Që e ka marrë një lokal kujshi, o ka mendon që ka me pas edhe këj punë, që kërune, po jo, nuk ka me pas, edhe qëtë që. Qa me bo? Kjo dyje e kërkujnë e heq. Hajde, kjo është patosi, hek e ka lëgjë që ki prej flok. Nuk e ka prej flok, po e ka rru kryt. U shkumi prej flok dhe e ka vet, i ka thonë lab, sa pare mi prej flok 3 euro, e mu rru 2 euro, a një rru ma kryt pra, se ma lirë. Labi, unë përshkoj mi këshyr edhe një diska një pun me bicikl, këthejnë afet, pritëm këtu. Haj. Harova dishka. Këtë besimtarve, musliman, besimit islam, urime festën e Bajramit, ju gëzoft Zotit zemrat edhe paqim gjithmonë shëndet këtë bashkë. Shihem.